Goli Gjigje Alesja është aratisja më e bukur e një sulmusi drejt portës. A i iku gjitha manush. Mm-hmm. Iku Partizanit, na iku ne që po e shikonim, iku dhe trajneri, tribloj dhe trajneri vetë që donë të të ndronte. Mm. Ishte një spektakl në vete. Vëndë të imaginohet dhe më thëmë që me top nuk kape i do të nga mbrojtës të tjerë. Qartë, qartë. Dhe ne e quajtëm do më thënë ke gazeta jonë, Manush, ku je dhe ti. Ku je dhe ti, para kronikës. Ku je dhe ti bashkëpunëtor, Manush, e quajtëm një gol me vlerë dy fish, sepse e para është që me interpretimin që i bëri Neshës, krijoi idenë që Tirana ishte me 11, jo me 10 vet. E vërtetë, se Gjigja luti për luti për dy, dhe tjetra është që thau lotët për Seferin, që thoshin çfarë do bëj Gjigja tani. I mam. Ja, por kjo është momenti i Gjigjës, dashur miq, goli i dieshëm që e mund të entuziazmoj gjithë tifozët e Tiranës. Por keni parasysh, në futboll ka disa personazhe që nuk i duket shumë loja tyre, po se keni densa të rëndësishëm jashtë. Është rastja sa. Futboll që nuk duket, po kur ishit 10 me 10, unë me Eminin po të shifshim dhe po të vlerësonim. Kur ngelet një letar mangët, natyrisht që erdhën detyra treja. Skënderbeu mbrojtëç. Kështu që një dorëgjitje para Sanit sot që është në nivel me Gjigjën. A, i një mirë e dole. Hasan, si është kjo, edhe një fjalli pas ka një kronika. I këto lloj lojtarëve që nuk i duket futbolli, unë vdes për këta. Busquets, Iniesta në herë, Iniesta i fundit, po ndoshta këta që rinë aty, po unë jam lojtar që luaj disa pozita dhe si them si gjokeri i trenerit. Mbasi që kemi marr kartonin e kuq nga krau që ishte sulmues i kraut, jam fut në sfushor, kam pas detyra në defanziv, pastaj detyra në ofanziv.